Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi live me pagjum këtu në Report TV, ku të jemi së bashku deri rreth orës 17:10 dhe mesditën e sotme do të sjellim një histori nga Ballçi, do të flasim për jetën e 27 vjeçare dashumisht me emrin Esmeralda Nexhipi, e cila u martua në qytetin e Fierit, por u përball me dhunën nga bashorti i saj, por fatkeqësisht kjo 27 vjeçare përfundoi pas hekurave. Ai ndodhet me mua në studio për të rrëfyer gjithë këtë histori dhe do t'i kërkoj bashkëshortit të sajt divorcin, pasi ky i fundit është arratisur nga Shqipëria dhe nuk ka asnjë kontakt pikrisht kjo 27 vjeçare së bashku me dy fëmijët e saj të mitur. Esmeralda, përshëndetje dhe mirëserdhe në studion e emisionit pa gjurmë. Përshëndetje, motron. Unë jam Esmeralda, jam 27 vjeçe, jam martuar prej 6 vitesh, kam dy çuna, një 5 dhe një 4 vjeç. Martesa ime, domethënë, ka nisur me lajmësi. Përpara se të nisësh, e dashur, gjithë historinë e jetës tënde, e kuptoj që e ke shumë të vështirë dhe po dridhesh në këto momente. Më lejo të përshëndes edhe juristen Nexhi Beqiri, që ndodhet në krahun tuaj. Përshëndetje dhe mirëserdha. Përshëndetje, Odeta. Një tjetër grua e dhunuar, por këtë herë ajo jo vetëm është dhunuar, por ka përfunduar në një farë mënyrë pas sekurave, është dhunuar edhe nga gjykata. Kur fillojnë çiftet jetën, e mendojnë që gjithçka do shkojë mirë. Edhe shumisht e mendojnë ashtu. Por ja që jeta ndjer shumë probleme që je detyruar ti ka përzesh. Më thënë, dalin bariera, dikush di ti ka përzeja ato bariera. Dikush ose i shtyn, për plas, grindet, mërzitet, trishtohet, dhe pas e shpërthen dhuna. Kështu që e gjitha varet nga jo, që sa je pregatitur që në këtë jetë nuk jo gjithë shka shkon si që mund të andorosh në rinin tënde. Kështu që kështu e ka filluar jetën e Esmeralda pa menduar që do t'i dalin kaq shumë probleme, pa menduar që do më thënë do ndeshet me to, se ajo këtë gjë, do më thënë që edhe vet ajo është treguar e dhunshme, e ka bërë se s'ka gjetë rrugë tjetër, e ka vetë mbrojtur, ka ushtruar dhunë, ndaj partnerit të saj. Do më thënë, është vetë mbrojtur, kush e ka nisë të konflikt, aja ka vletë që kjo do më thënë të marri një dënim pikërisht sepse nuk u gjetë fjale e duar me bashortin, dhe në basë gjithë sa historie që ka filluar me zënka, ka nadhë ka shumë probleme të cilat ndoshta do nëjtoj më mirë. Po, do nëjtë rgojë të gjitha kjo 27 vjeçare, por të mendosh do një anegji, si historia Esmeraldës janë të shumëta ato gra që trokasin në dyert e Report të vërë. Historit më duken të njëjta, ndryshon vetëm emri i personajit dhe vëndi, qyteti nga vjenë. Për shkak se dhunohen nga shumë e shumë arsye, ato braktisen në fundë. Braktisen nga partnerët e tyre, si që dhe rasti Esmeraldës, dhe kjo 27 vjeçare ka ngelur e vetë me sot, me dy fëmijë të mitur dhe babai dy fëmijëve është arratisur nga Shqipëria, është larguar. Do thua është i divorci realizohet, e jep gjukata, por nuk ka kjo rëndësi, se e mori divorcin apo jo, e mori sot, apo të presim kohën derisa të japi gjukata dhe më qofsa i nuk është i pranishëm, por dy fëmijë të mitur? Odeta, deri tanim, nuk ka patur praktika të tilla gjyqësore që t'i vëndët në njëtën përgjësi si babaj dhe nanën për rritjen dhe edukimin e fëmijëve. Jam bërë hapa në drejtim të mbrojtjes së dinjitetit dhe të mbrojtjes së grave me ligjin për urdhrin e mbrojtjes, me përmirësimet që jam bërë për urdhrin e mbrojtjes, po përsëri ajo që është esenciale nuk zgjidhen problemet ekonomike. Që do thotë, nëse bëhet një divorc, atëre kush do t'i mbaj fëmijët? Zakonisht gjykata, edhe me insistimin e nënave, ja lë, sepse është një mosha e fëmijëve, është e mitur, ja lë nënës. Por ama, baban e lën me fare pak detyrime, do t'japi ndonjëherë 40.000 lekë të vjetra, shuma që caktojnë 100.000, 200.000, që janë shumë pak me atë që shpenzohet për të rritur një fëmijë apo dy fëmijë. Kjo është reale, po ti marrësh gjitha vendime gjyqësore, do të shikosh që shuma që saktohet në vendimin gjyqësor si detyrim mujor që paguan babai, se rrallë i mban babai dhe paguan nëna, është shumë rrallë kjo, se zakonisht nëna i mban fëmijë, është shumë pak në krahasim me çfarë i duhet një nëne për të rritur dhe edukuar këta fëmijë. Tjetër. Por të mendosh që edhe këtë detyrim nuk e japin. Nuk e japin. Tjetër, caktohet për shkak që ti marri një javë, 4 orë ose një natë. Ndërkohë që bota sot e ka një javë ke nëna, një javë ke babai. Nuk ka më tani. Domethënë që nëna është e detyruar që ti mbaj gjithkohon. Jo,
një javë nëna, një javë babaj. Pushimet e verës, një muaj nëna, një muaj babaj. Kur të vi puna, që të ketë këtë lloj përgjegjësie, këtë lloj detyrimi me anë të ligjit, edhe babaj sikurse edhe nëna, atëherë do mendohet mirë çdo baba se si do ndërtoj atë familje që ai e filloi me një bashorte. Do mendoj mirë çfarë detyrimi ka për ata fëmijë dhe ndoshta dhe përgjegjësia do të jetë shumë më herë më e madhe dhe jo sherr e shamata e dhun e burg e rrahje e cënim digniteti e çfarë të më thuash dhun psikologjike dhe në fund fundit dhe fëmijë të tronditur e vërtet kurse janë të vegjël të shokuar nga gjendja ku ata gjendja por ne si sot nga ana ekonomike dhe nga ana mendore e vërtet ne sot do fokusohemi te historia e 27 vjeçares Esmeralda Nexhipi e cila sot në studio do na rrëfej momentin e dhunës dhe pse ajo u dënua nga gjukata. Por fillimisht Esmeralda, ne do ndjekim një material që kemi përgatitur pasi gazetaria ime Xhela Durishti ka udhëtuar drejt qytetit të Fieri dhe u takuar nga afër. Ndjekim materialin dhe rikthehemi në studio. Ende në proces divorci, nëna e dy fëmijëve, 27 vjeçarja nga Fieri, Esmeralda Nexhipi, denoncon dhunën nga bashkëshorti i cili braktisi fëmijët dhe u largua jashtë kufijve shqiptar. E dhunuar për 5 vite me radhë, konfliktet për arsye nga më banalet, u bën refreni i ditëve që vështirësonin gjithnjë më shumë, jetën e gruas me dy djem të mitur. E martuar me mblesëri në vitin 2015 me 35 vjeçarin nga i njëjti qytet, Lirim Nexhipi, dy vitet e para të kësaj marrëdhënie do të ishin të qeta, deri ditën kur në jetë erdhi djali i tyre i parë. Esmeralda nisi përballjen me një tjetër realitet, nga çka kishte imagjinuar. Babai dhunonte nënën edhe në sy të fëmijëve, e paisur 3 herë me urdhër mbrojtje. 27 vjeçaria vendos të jap fund martesës, por në korrik të vitit 2021 kërkon divorcin. Aktualisht po bëj gati 5 vjet, 6 vjet martesë. Dhe dy vitet e parë kam shkuar mirë, domethënë, pasaj filluan këto konflikte, tyjo zënka, dhuna, ishte domethënë shumë herë i dhunshëm. Kam vajtur domethënë për këto qendrat policore, shumë herë kam marrë urdhë mbrojtje. Sado ishte urdhë mbrojtjes prapë se prapë jeton të vinte domethënë shkak kalamajve që ashtu. Filluan prapë hënë se do ndryshoj këto, që, si çdo nënë që me ndonë për kalamaj në më thënë. Ndeti të ako mirë, pasaj filloj prapë këto dhuna e këto, nuk këthen të në më thënë që tishtë të mamë për të këthyrë. Thjeshtë, a i ishtë agresiv, në më thënë, nuk është se pinte alkohol apo këshu, ka qenë agresiv. Në më thënë edhe ishte i dhunë që më. Thjeshtë i fiksoshet për diçka, po dion, kapëshet gjithmonë me dhunë. Nuk është se mund të sqaronte, domethënë problemet apo gjërat që mund të ishin. Ai ushtronte dhunë në sy të fëmijëve? Po po, në sy të praninë tyre, domethënë kalamajve. Do nuk doja me fut brenda fundja fundit është babai kalamajve. Kem pas konflikte, po nuk e kam futur brenda. E kam lënë të lirë, domethënë. E reja rrëfen edhe një tjetër episod, ndërsa në tentativë për vetëmbrojtje, gjatë dhunës së ushtruar nga bashkëshorti i saj, ajo i lë shenja në trup këtij të fundit. Kemi pasur dhe më thënë një gjyqë që jemi dënuar të dy, jemi zen për një palë pjerë dhe shpije, më ka qëlluar dhe më thënë mua, më ka goditur, këta i mora një zora jashtë, edhe aty pasaj për vetë mbrojtja unë e kam ngricur dhe më thënë në fytë, edhe pra asaj a i dhe më thënë dënuar të dy. Që prej shtatorit të një viti më parë, bashkëshorti i saj Lirimi merr valixhe dhe largohet përfundimisht nga banesa, duke mos e kthyer kokën pas as për dy djemtë e tij, 4 dhe 5 vjeçar. Sot nuk ka asnjë kontakt, duke mos mbajtur asnjë përgjegjësi për ta. Tani në shtator Riku, domethënë që uzum herën e fundit fare ka qenë kunata dhe domethënë dy kunatat, dy motrat e atij këtu, jemi rrarë, jemi zënë këtu. U ka përgjera koti, debate koti. Edhe mori rroba, ka ikur vetë ose përcurur në shtëpia, iku vetë, ndeti te ama 2 javë, pastaj e futëm në Gjermani. Që në të moment që ka ikur, domethënë, e dim sot s'ka dhënë asgjë për kalamajt, asnjë lloj ndihme. Domethënë nuk u ka dhënë mirë mua, po të paktën natyrë. Po fëmijët e kërkojnë babain e tyre. Po e kërkojnë, s'është e kërkojnë shumë.
Masa i madhi që ka ndihur atje, mas edhe e kërkon, kurse ke i vogli së para nuk është qik me i vogli dhe nuk është shumë. Po ka kontakte babai me djemët? Me atët madhin po, kurse me atët vogli nuk fletë. So, unë s'kam kontakte me atë në telefon dhe nuk është se shumë. Kur vete po është tek nëna fletë me atë. E braktisur dhe pa përkrahje, nëna me dy të miturit jetojnë të zhytur në borxhe. Po ja qa dalë mbledhë, do më thënë në i këshu, hekur në i gjatë qa hedhin në për këto njerëzit. S'kam që të bëj. Tritat mi kam prerë, po bën nga ti një muaj, se kam 5 muaj pa i larë, plus edhe ujin, po bën nga ti një javë qa që mi kam prerë, që unë jam zërë me s'ka të rrugëve. E gjithë kjo situatë, por edhe vendimi për t'i shpëtuar dhunës nga bashkëshorti, ja ka vështirësuar edhe më shumë jetën 27 vjeçares. Ajo ndjehet e pafuqishme para papërgjegjshmërisë së bashkëshortit, që nuk e ktheu më kokën pas as për dy fëmijët e tij. E dashur Esmeralda, nga ky material që pash, që përgatitur nga kolegja ime Xhira Durishti, ti tashmë je vetme me dy fëmijët në atë banesë. Për krahen e familjes nuk e ke? Jo. Familja juaj nuk ju përkra? Mama ne kam në emigrim, kurse babin se kam. A, babaj ka ndruar jetë? Apo janë... Nuk e di, se kam 20 vjetë, do më thamë. Nuk e di? Jo, nuk e kam takuar, se zhëndarë mama e në babi. A, në i farë mënyrë edhe a i të ka braktisur që fëmi? Pa. Dhe nuk e nje babajnë tëndë? Jo, kam 20 ca vjetë e pa i takuar. Nërsa nëna është... Nëna është në jeton e Greqi, dhe më thënë, punon atje, dhe më thënë... Ka vazhduar jetën e saj, e kuptoj. Edhe kam 4 motra. Dy janë të martuara, dy janë të në Tiranë, në shkollë. Por, së se dhe atë... Kanë mundësi, nuk kanë mundësi, dhe më thënë, jo, asë njerë, s'ka mundësi, sepse janë në shkollë, janë... Nuk është se kanë mundësi për në ndimuar. Mund të ndimojnë me një pezitersh, ta zemë, po sa për të shtyrë, kur i thonë. Nuk është të kanë në shumë shumë. Që a ishë të kanë ndodhur ty, që e braktisur nga baba i jotë, ju kanë ndodhur dhe fëmive të tu. Po, e një të gjë. Historia përsëritet në familjen tënde dhe më dhimë se është sinqerisht e Esmeralda. Si e njërë me lirim në gjipin, babaj në dy fëmive? Unë jam njërë në 2015-ën, me shkuesi, lajmësi, dhe më thënë. Po, këshën e vogullë, sa vjeç këshën? 19, 20 shumë. 19 vjeç, po? Filimit e parë, dhe më thënë, atë jo njoja parë me lajmësi, vajti mirë, unë njohëm, fillojmë, dhe më thënë, isha në shkollë, e lash vitën e fundit gjimnazë e kam lënë për gjysëm, nuk e vazhdova se zdonin të vazhdoja, nëse... Kush nuk donë dhe të vazhdoje shkollën? Gjimnazin? Vjera, bashorti. Familjarët e burit, partnerit, po? Edhe nuk e vazhdova, nejse, pasaj fillon, ishë mirë, do më thëmë vitet, nge lashtat zanë me djalin e malë. Por sa që ndruat njohje me njëri tjetëri? Jo, shumë, në marë, do më thëmë, ka kjo që jemi njohër, në bas një mojë, dhe mojë, shkam nge lashtat zanë, pasaj. Pra, që në ditën e parë që i takove, që e njohë e për e rëtë parë dhe... Në basë dy muajve shkam gjellu shtazanë. Pas dy muajve ti mbete shtazanë. Në basë, do me thënë, njohës që u lidhëm. Dhe një farë mënyre ishe detyruar që të largohëshe nga banesa e në nëstënde, dhe të shkoj e tek... Po, jam largohë pasaj, kam ardhur, do me thënë, pa dasëm, do me thënë, kam ikur nga që ngella shtazanë dhe... Shumë herët, është bërë njohëja dhe martesa. Po, vazhdoj viti parë, lindi djali ma, do me thënë, mishë mirë, do me thënë, nuk është se shu... Esmeralda, kur... Shkoni më tërgojnë që ishit mirë, qëfar në kupton ishit mirë? Do me thënë, lidhë shumë dhe shumë mirë. E di pse ta them këtë gjë... Ishte, do me thënë, lidhën shumë, apo nuk... Ishte, do me thënë, okej. E dashur Esmeralda, do me thuash dhe ata okejnë si e kupton ti, ta them këtë gjë, sepse aty ku je ullur ti, janë ullur dhe shumë gratë të tjera të dhunuara. Dhe sa herë, fjallin e pare nisi që viti para, apo viti dyti martesës, ishte shumë mirë. Dhe e di kë konceptojnë shumë mirë të kishin për të ngrënë ushimin e përdiqëm. Këtë quajnë mirë gratë shqiptare në zonat të thella dhe jo për ju në këtë rastë, sepse ju e kënë jetuar në mes të qytetit në Fierë. Por,
Prandaj bëra pyetjen, çfarë kupton ti me fjalën gjithçka ishte okay dhe ishte mirë? Unë është se, do të them, vija në një fshat i vogël, kemi qenë familje vuajtur, nuk është se kemi qenë shtresë lart. E qartë, e kuptoj. Edhe nga kjo, do të them, ndodhi ajo që unë martova 19 vjeçë. Ato situata tona që ne ishim më përpara. Po. Edhe u martova, do të them, më dukesh mirë, do të them, nga aty ku jetoje, do të them, isha më mirë. Ishte dishim më të mira. Po. Ishte një ide është thjesht se edhe sot bëhen dhe studime të ndryshme që pse ka zgjidhje martesa, sidomos në mosha në 3 vjetëshin e parë të martesës apo 3 deri në 7 vjet. Faktikisht sot po na tregon shumë mirë që ideja ishte thjesht që të ikte nga ajo zonë largët, nga i fshati largët, kur nuk shifte mundësi, do më thënë që kishte një të ardhme, edhe ju duk shumë mirë që tani po shkonte në fjerë, kishin një banes, një apartament, ku rinin, naturisht që fillimi viti parë është ajo njohja, kurioziteti, për të zbuluar njëri tjetrin, naturisht futën dhe ndjenjat e tjerë, prandaj shumë herë nxitojnë vajzat thjesht, si tu ashtë përgjetur një zgjidhje për t'ikur nga realiteti ku ato gjendet. E vërtet. Edhe pastaj, pas një viti, kur fillojnë të hynë shumë tek njëri tjetri, se normalisht kur jeton me njëri tjetri të shikosh, jo vetëm ditë të bukura, po të shikosh dhe ditë ku ka një problem, ku lind një konflikt, ku mund t'japësh, do t'japësh një ide, do t'japësh një zgjidhje, do të shfaqësh një mendim, aty pastaj nisin konfliktet. Nisin konfliktet. Dhe kështu besoj, Esmeralda ka nisur, viti parë shkoi mirë, erdhi në jetë djali. Po, erdhi djali në jetë, pastaj mbas si bëra vitin e djalit, domethënë mushi djali një vjeç. Filluan këto debatet e vogla që ai, domethënë s'kam pasur telefon kështu siç janë ato sot, kam pas një telefon të vogël. Po, një telefon të thjeshtë, sot atë telefonin. Edhe po ta marr një dy raste, domethënë telefon kështu më dha motra. Edhe qelloi, domethënë vitin mas vitit djali, domethënë e mora këtë telefonin për ditëlindje. Edhe nuk është se ma linte, do më thënë ishte të telefoni nuk donte. Po pse, a i gjelozonte, ishte gjeloz dhe i teje, rasi se nuk ta linte. Që unë jam dhunuar, do më thënë... Për herë të parë që u dhunove nga bashkëshorti, po? Aty ka qenë, do më thënë ajo... Dodhi pas i djali mbushi një vjeç. Po, më mbra, po. Për çfarë u dhunoi atë ditë? Thjesht, do më thënë ishte kjo e punë e telefonit, kapshet e telefonat, kapshet për gjera koti, sikur ishte me fiksime, nuk e di. Se ti mbaje një telefon që ta kështë bërë dhuratë motra, një telefon të thjeshtë? Po, nuk donin ata, dhe më thënë, asa i e po asë njërë se burri që unë të kisha një telefon. Po pse, kërë e pyrësit, qëfar të kishe ka, që të kesh një telefon, të kesh një numër personal? Nuk donin, të tërë nusët e këtyre, dhe më thënë, ishin që të tërë kishen telefona, dhe më thënë, si këto që ka ndalë sot, unë isha thjesht me një telefon të thjeshtë. Por asa të telefon e thjeshtë, a i nuk donte që ti ta mbaje? Pse, ishte gjeloz ndaj teje, se ndoshta ti mund të atrathoje, për çfarë nuk ta linte telefonin? Nuk e di, nuk e kishin si për këshu gjasë ma ta, do më thënë që mos të mbash telefonin, nuk e di se të tëra kishin vetëm unë. Turp që një femër të përdori një telefon, të ketë një telefon numër personal? Nuk donin se hajtë mos hapi këto rjetët sociale, apo këshu, nuk e di, kishin ta, do më thënë. A i gjelozonte? O nuk kisha, do më thënë, thjeshtë unë asë nuk i kam. Se qatë kishe ka Esmeralda sot? Në vitin 2022 të kesh një llogari në Instagram, në Facebook të kesh një numër personal. Po aty mund të kesh miqtë të tu, njerëz të tu më të dashur, të komunikosh. Ai nuk kishte ai tip, domethënë, unë kam kuptuar shumë vonë, domethënë atë mendjen e atit, domethënë nuk kishte ai tip që ishin, domethënë të kishte këto, domethënë shokun apo shoqen, se ishte shumë i ndyrë në goja. Domethënë ka ofenduar. Po, shumë herë, dhe më thënë, në gojnë e ka shumë të ndyrë. Ti ishte edhe një telefonat a marrë shtani, ta provokosh, fletë të lafet më të ndyra, që së mund të përdorë, ndaj me, po, nuk, kura i, nuk e di, janë ca fjallë që nuk të shtuën. Por, këtë gjë e kishte edhe vjera dhe vjeri, që nuk doni që asë ti të kishe telefon? Në fillim, po. Apo vetëm bashkëshorti nuk donë? Edhe vjera nuk donë, dhe më thënë, ishte që ndërvinte që nuk donë të. Pra, gjitha nuk të shtëpisa, ti nuk mani telefon? Nuk ka se ndërvinte shumë të mardhenja jonë, po vjera po. Edhe kuna ta. Dhe shkulmi, të dhunohesh nga bashkëshorti, pse ti ke një telefon? Dhe të bie zilja dhe ti përgjigjesh. Kjo është të merë, zonja Nexhi, e kupton për çfarë dhunohen femrat shqiptare, gratë shqiptare? Ja, kemi rastin e 27 vjeçares. Nuk do që ta tregoj, por disa gjëra shpjegoj se thua ishte agresiv, ishte i dhunshëm, e tjera. Thuaj me emrin e vërtet, do më thënë, është problemi që dhe tjere duhet të mësojnë, që është e pranushme që të ketë një telefon gruaj apo jo?
Nëse unë nuk e kam ngulur këtë, domethënë, mbas kësaj, domethënë që linda djali nuk e ngulja kam shumë te telefoni, sepse e dija që këta nuk ka shu dhe nuk është se bëja zë për telefonin. E do zhdove telefonin, në mënyrë nuk e përdorje. Po, mbajt atë kohën, domethënë telefon të thjesht, edhe hajt prej djalit, domethënë, filluan këto pasaj zankat që filloi dorën, e mësoi herën e parë, pasaj filloi rutinën, domethënë u bë si thon e përditshme, domethënë ajo dhuna në familje. Dhuna ndaj këtij. Dhe vazhdoi një vit, domethënë mbas gjela pra çdo zonë. Në momentin që ti udhënove. Me të dy, me djalin. Ishe me djalin e parë, vetëm me djalin e parë. Viti parë martesës shkoi mirë më tërë. Doja të ikja, po thjesht vetëm na djali kam ndjenjur, domethënë. Ti nuk e ke denoncuar asnjëherë në polici në fillim? Kur ai të dhunoi? Nuk e kam denoncuar se nuk e kam menduar për ta denoncuar, për ta futur brenda se fundja për fundin mendoja këtë që është babai i fëmijës kur të rritet nesër çfarë do mendojë për shembull. Të bëj një pyetje, ndoshta nuk është etike për në transmetim ta bëj këtë pyetje. Ti vazhdoje ta doje atë njerëz që shëndroje, një njerëz të dhunoi, të përdori fjalë të pista. E kam dashur, nuk them si mundet ta dashurosh një person të tillë. Po, thjesht e kam mbajtur në djali i madh. Domethënë, nuk dua të kthehesha më atje ku isha. Plus edhe ky mentaliteti i njerëzve që u nda, po kështu llafet e njerëzve që dëgjoja do ashtu. U kthye tek shtëpia ime një djalë. Domethënë, nuk doja që unë të veja po atje. Pra ti mendoje për të tjerët? Se çfarë do mendon në ata për ty nëse ti... Ka për veten time. Dhe ke bërë gabim më të madhë, që s'ke menduar asë njerë për veten tënde. Ata mendoj dhe sot, do me thanë që të isha këtyre mbrapa nuk do t'i bejo. Ti e durove dhunën. A i e filloi në mënyrë sistematike dhunën. Po, ndërko, në karavë, në baba i ti, vjeri dhe vjera, a ndërgjurin. Në sytë të vjerit, lagja prapë që ka ndërgjurë. Se, i kishte, do me thanë, i kishte këshu ato... Ti e dhunuar edhe për para fqinjve, kanë dyrë dhe fqinjët. Po, kanë që shere shumë të mëdhaje, do me thanë që zëngat mëdhaje. Sa kam ikur, do me thanë, jem lërguar në shpia, kam vajtur drejt në polici, pavarësi se nuk e kam denoncuar, do me thanë, thisht... Ke shkuar deri të komisariati dhe i rikëthyër. Nuk e kishe marrë atë... E ke përpër ta kërcenuar partnerin, apo e kishe serozisht që do denoncoje? Thjesht edhe për ta konsternuar, po edhe nuk e kisha të guximin me vajtë, se mendoj për djalin. Thjesht kam menduar për djalin asë gjithë tjetër. Po kur i këtheshe në shtëpi? A i të kërkon të falje dhe ti e falje dhe vazhdoj e jetën? E kam falje shumë herë, ka kërkur falje shumë herë, ka në ardhë njerëzit, do më thënë të këtia, daja, tjeze, qaj janë këta, kam falur, do më thënë nuk bej me, thoshte nuk ka shumë me. Kur ndenjë ca ko, do më thënë, gjasë më si të kur ndryshoj, a shumë pa hajtë se do ndryshoj, ka ndryshuar apo ka zënment, kur i thonë. A i bajtën, do më thënë, nga ti 6-7 muaj, e veni mirë, bëra djalin e dytë pastaj. Në basë djalit të dytë, do më thënë, filloj uri djali ishte 2 vjeqë. Në basë 2 vjetë shky, do më thënë, filloj prapa të dhunën. Sërisht, u rikthyer në familje. U larguam nga Vjera, zbritëm, domethënë, aty ku ishte ajo ku jetonte te Vjengjala, vajtëm në brenda, domethënë, te KTC-ja, lagja Liri Gjeru. Po, në qytet. Edhe jetojmë me qira, domethënë, u zbritëm poshtë me qira, se ishim të dy në punë. Ai, domethënë, ishte para me, ishte futur para me para se më martuar, domethënë, në punë shteti. Po. U futa edhe unë në punë. Edhe punën e kishim larg, nga largësia që ishte puna, zbritëm poshtë, domethënë më afër, se iknim natën, vinim natën. Ky mund të ishte me mua, mund mos ishte, domethënë mos isha vetëm, e punoja dorë kohën ka punuar me punatën. As me këtë nuk kam punuar se filloi në rrugë, domethënë edhe në rrugë gjatë punës na ka goditur, domethënë na ka ofenduar si mua edhe punatën, domethënë motrën e vet. Të dyja. Sa shoj e thoshte truri. Kur themi ashtu e thoshte truri, do thotë që ai ka pasur probleme. Po di. Së është vizituar si njëherë, po kapshe për gjera koti. Kur themi për gjera koti, për çfarë? Sepse partnerit të të ushtroj dhunë. Vini në, dhe më thënë, se puna natën, po? Ne ishim me uniformë. Vini në makinat, se, sidomos në Behar, kishe levizje shumë. Vini makinat, po ne ishim punë tonë. Nuk është
Pra i ka gjelëzuar që gjithë kohës për ju, në i farë mënyre. Ju ka ndjekur, ju ka përndjekur, ju ka ruajtur, dhe në qofte një maki kalonte afër jush, a ju dhunonte juve? A i, me mua e kishtë, se kishtë me motrën, po... Tërkon, nisa jo, i thoi a i këmos ke për të bërë debata, po shu, si arëm i shpi. Ato ishin gjera që kjo ishin fiksuar, jo se mund t'i kisha bërë unë, apo mund t'i beja unë. Ti ishin fiksuar. Tip, pra, në mendje, i imaginuar dhe nuk e ka shkuar në mendje ta trathoni babajnë e dy fëmijëve. Po, asnjëherë mbot. Unë kam qenë shumë e drejtë. Edhe jam e drejtë, domethënë, po mos isha kaq e drejtë, s'do isha tu ku jam. Do i kisha ndaluar gjërat më përpara. Por sa vite dhun? Ky ndodhi gjatë kohës që ke qenë në të njëjtën shtëpi me bashkëshortin, nga momenti që u martove. Thuaj se dhuna ka nisur tërkon, dhe më thënë, edhe tani në momentit e fundit, para se me ikur, dy javët e fundit, para se me ikur, dhe më thënë, në shpia. Pra, sa vite martesë si bie? 6 vjetë. Pra, ti, a, është shushtruar dhunë da jush? Dhe më thënë, 5 vjetë. 5 vjetë, se viti pari martesë sa i. Dhe më thënë, mirë. Në to 5 vite, me në nëntën dhe folin dhe njerë, a kërkove ndim, a i tërgove këtë të vërtet? Kam fol, dhe më thënë, ka qenë, djali, ka qenë 2 vjetë, jalim i vogël, kemi qenë në palat në katret, dhe aty e ka parë dhe ajo isër, nuk e ka ditur, do me thënë, se ne zijeshim më përpara, po kështu nuk i tregoja. Po? Se zdoja që ajo ishte largë dhe zdoja ta mërzisja. Edhe kur ka ardhur, do me thënë, në Greqia, ka qenë ky konflikti që kam bërë unë me urdhën e mbrojtjes. Po, do na i tregosh me detajet çfarë ndodhi atë ditë, po. Dhe... Po kur nëna e pa që ju ishit dhunuar nga bashkëshorti. Në moment, do të thënë që e pa, më tha mua që të vejat atë në ancoja, se u zum, do të thënë atë kohë që ka ardhur aty me valixhe, na jashtë. Zum konflikt e filloi ky se ka shumë gojën e ndyrë, do të thënë flet fjalë, do të thënë pa i menduar edhe flet shumë sharje. E qartë, e kuptoj. Shumë fjallë të pista. Po? Mama ime nuk e duron të... Edhe të filloj... Se edhe në nëntuaj ofendoj. Atë nëzirte me mua, dhe më thënë, një natin dhe më thënë, nëzirte me mua. Filloj të më... Ka gjuajtë, dhe më thënë, në sytë, ka qenë dhe mama e ti prezent, edhe mama e ime të dyja. Po? Filloj që... Më shtroj dhe unë bi mua, mama ime se la, dhe më thënë, si gjithë nënë që nuk mund të le. Në atë moment, kalamajt kanë qenë të dy në gjumë, në dhoma gjumit, vrete me vrapë, do më thënë i mirë kalamajt e dy në krapë për t'i edhur në kati tret në dritarja. Babaj, do i the fëmijet? Po, dhe ka qenë, do më thënë, momenti që dritarja, do më thënë, ka qenë mbyllur në atë ko, edhe nuk i hapi dot, që t'i hithë. Ja, ka ka për mamaja ime... A i mund këtë problemet shëndetit mendor? Nuk e di, nuk e di. Ka ka për mamaja ime... Se t'arishtë dhe në moment e shtë. Po mos kishin qenë ata të dy, ja, dhe me thënë, unë, sot ata dhe ishin të dy. Nuk mund të ishin, nuk mund të ashtë. A shkua denoncuat atë ditë? Pra kam bajtur, kam denoncuar, por... Ishte era e parë që denoncove? Po, po nuk... Ditën që nëna erdi në shtëpi dhe bashorti, po, jo vetëm ju vënë ju, po tentoj të merte fëmijët të jithë nga dritarja. Edhe nuk, po, dhe me thënë, nuk e kam futur brenda. Thjesht kam denoncuar për që t'i fusa të frikën, por ishe kotë, prapë se prapë, për në më thënë, në dhuna vazhdojnëte. Nuk është... Në gjë. Në fakt... Jo, më doja të pysje pak më te, por dhe që ose emlë. Në më thënë, me saj, ju prezentoni, duke si kur është një tip agresiv, që fyën, po shtëron, që si që thonë juve. Por ama, a i tani, ju me aqë se a keni parë, se keni dy fëmime, ata keni jetuar bashkë. Nga se vinin gjithë kjo atësarim, ishte thjesht natyra ti, ishte gjelozia që thati ju, apo kishte dhe arsyet e tjera? E kishte dhe në natyrë të ofendimin, të sharjen. E morën vesh, do më thënë një natyrë, si tu është një dopsi e karakterit e personalitetit, që nuk e kam për gjë, kjo lidhe dhe me kulturën e familjes, ndoshta dhe të zonës, që nuk e di nga është bashorti juaj? Nga Malakastra. Nga Malakastra. Ishte me mbiemrin e Gjipi? Po. Edhe se kam përgjej që të fyejnë, po shtërojnë, përdorin fjallor të piste, të denigrojnë një grua që ofë dhe bashorti a nëna e fëmijëve. Kjo është një gjë shumë një akuz ose një konstatim që do më thonë për ata që e dëgjojnë, do të kemë parasysh që një femër hynë atë shpi, nuk ka pse të duroj,
ta fyesh, ta poshorosh, të përdorësh fjalon e tjerë. Më mirë, nuk të pëlqen. Nuk të pëlqen, ndaje. Ndoshta është shumë e mirë njëri, është shumë e mirë dhe tjetri, po bashkë nuk bëhen. Po nuk e ti arsye që në emër të asaj që ti e buri, ke forcën, ta dhunosh dhe ndoshta më mirë një shpullë sesa ta poshtërosh me një fjalor denigrues dhe në sy të nënës apo në sy të vjerës apo të kunatës. Të ndodhin këto gjëra në 2020-shin, ka tentuar të marrë dy fëmijët. Tani ne po situata i besoj. Situata bëhet akoma më e rëndë. Këtu nuk e kam ditur Esmeralda në momentin që ti e ke rrëfyer historinë tënde te gazetarët. Sepse dhe unë si moderatore informohem historitë përpara se të vi. Aty do të thonë kam ditur, kam këtë nuk e ke, se nuk e ke treguar. Sepse edhe kalamajt ishin prezent aty në atë moment dhe e qartë. Gjurma ke parasysh si kalamajt që ishin. Fëmijët arritën ta kuptonin çfarë do bënte babai? Ishin shumë të vegjël. Nuk e kanë kuptuar, domethënë. E qartë. Dhunën e këto e shikonin, po në atë moment ata kanë qenë gjumë, ishin gjumë, duke fjetur. Në atë moment që i ka marrë, domethënë i ka ngritur. Fëmijët në një farë mënyrë janë arritur me këto skena dhune. Po, ai të ka dhunuar shumë herë përpara fëmijëve. Po, po, shumë herë. Sa dhe i madhi ta deri tani, domethënë në kohët e fundit, e shikonte që ky bante sherr, vente me vrap të kunata, i thoshte hajde se po vret babi mamin. Vente duke qarë, ai i madhi. Se i vogli ishte më i vogël, nuk para, do të them, kuptonte shumë, me fal. Por sot ai është larguar nga shtëpia, të kalën vetëm me dy fëmijët. Po, është larguar. Dohet jashtë territorit të Shqipërisë? Po, në Gjermani. Sa kohë boj që është larguar? 6 muaj. 6 muaj që ti nuk e asnjë kontakt. Asnjë kontakt. Kalamajt kanë fol, po unë jo vetë jo. Një herë në fillim fare, që më mbajtën rrogën, domethënë herën e parë që më kanë mbajtur rrogën tek banga, i kam thënë dërgo për kalamajt se kështu kështu më kanë mbajtur banga. Ai e dinte shumë mirë, domethënë që për kredi që ju kishit marrë. Kishte, po. Dhe nuk të jap asnjë lek. Bëj çfarë të duash. Do ma tregoj, edhe do ta pyesim. Bëj çfarë të duash, rriti vet, s'jan të mit. I mohonte. Tani mohon dhe fëmijët. Që nuk ishin të ti. Në fillim fare që kanë folur, tash i sin. Dhe ai ndodhet në Gjermani. Po. Me miratimin tuaj, sepse ju na keni vënë në dispozicion dhe një numër telefoni po. Të Lirim në Xhipit. Po. Mund ta marrim në telefon? Mund ta marrësh. Mund ta marrim. Do ta marrim në pjesën e dytë, sepse ka ardhur momenti që të ndjekim reklamat Zonja Nexhi dhe padyshim pyetjen që më bëre, do t'ja bëjmë në pjesën e dytë për të marrë përgjigjen dhe për të mësuar pse u dënua nga gjykata kjo 27 vjeçare ndërkohë që 6 vite martes, në këto 6 vite 5 vite ajo përjetoi dhun, por në fund u dënua ajo dhe jo bashkëshorti. Reklama dashumish dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurmiq, kam të ftuar sot një 27 vjeçare e cila është dhunuar nga bashorti i saj për 5 vite, është nëna e dy fëmijëve, quhet Esmeralda Nexhipi. E dashur Esmeralda, e lam bisedën tek pjesa e parë, momentin që ai të dhunoi dhe ti morë guximin për herë të parë të shkoje në komisariatin e qytetit të Fierit dhe ta denoncoje pas 5 viteve dhun. Po. Ndërkohë që ndodhi e kundërta më pas, gjykata ju dënon juve. Çfarë ndodhi? Tani zënga domethënë e kësaj dënimit ka filluar domethënë kam pasur djalin 2 vjeç. Edhe se ky domethënë bënte këtë punë që merrte kredi, blinte plaçka. Domethënë jo kënde, ka ndruar në 7-8 kënde, po. Merr hiç, domethënë i blinte shtrenjt me kredi dhe i shiste na 200 na 300. O ai ipte njerëz të tyre domethënë, i shiste lir. Po. Edhe ato domethënë ka qenë në dimër, edhe vetëm unë për tek mamaja ime, do më thënë rri 3-4 ditë edhe këthehem. Kur këthehem unë e gjithë shpinë, do më thënë bosh, s'kishtë as perde, as do më thënë... I kishtë shitur? I kishtë hequr, po. Ja kishtë falur, jo se i kishtë shitur, po thjeshtë ja kishtë falur tjerve, do më thënë, që punon të natën, në punën e tia. Edhe i kërkoja llogari, domethënë, se di, tashu e kishte dhënë truri. Jo, ai mund të shiste dhe merrte lekë. Jo, nuk i kishte shitur, thjesht i kishte falur, se kam zbuluar më mbrapa që i ka falur. Edhe aty nisi konflikti. Në shtëpinë tënde dhe ti falësh? Nuk e di, në atë kohë që i ka unë, domethënë kur u ktheva unë zgjedha as perde. Po kur e pyete pse i kërkova llogari, domethënë pse ku i çove, ku ashtu, çai bëri, shitë me lekë ai fale. Domethënë fillim fare më tha mua që i shita, nuk më tregoi. Unë e kam zbuluar vetëm mbrapa.
aty u zëm se i kërkova në llogari, domethënë filloi u bë agresiv, filloi dhuna, domethënë se mora kalamajt, siç i mora të dy kalamajt i çova në polici, pastaj se domethënë ishte dhun fizike, po në atë moment kisha edhe djalin e vogël, 2 vjeç. Edhe mbroja kalamajt, edhe mbroja veten time. E fam në ushtrove dhe ti dhun ndaj atit për të mbrojtur. Në atë pozicion që më kapi mua, domethënë kemi qenë tek dera jashtë, që jemi zënë. E kam kapur dhun për fyti, domethënë edhe ka pas disa shenja në fyt që kam shtyr për vetë mbrojtje. Aty del një gjiton aty që na ndan. Në atë moment siç jam domethënë aty vetë un pa vajtur un të arrit tek ajo se kam ikur në kem, se kam shumë larg domethënë policinë aty ku jam. Ta njështë e këti, dhe më thënë, ta afmit e këti ka mbajtur për para meje, se kishin makinë, edhe nuk e di, se si ti kishin nga tuar gjerat atje, nuk e di, ti është bajta unë bëra pasaj më mbrapa, a i denoncimim nuk vlente se kishin bërë këj për para. Edhe, a i të shë denoncuar ty se ti kishin ushtruar dhun fizike ndaj ti. Po, edhe... Po, a i ka patur dhe shenja. Edhe shenja në trup. Edhe shenja. E... Të dy kishin me shenja, dhe më thënë. Edhe ju keni pasur shenja, po? Gjukatën e fjerit, dolëm në gjyq, do më thënë u shqyrtuan këto gjera për qaj që më zemë për punën e perdeve për këto plaçkat. Edhe gjukata e, do më thënë, e fjerit ja kaloi Vlorës, nuk është se u dhanë i dënim në fjerë. Vajtëm në apelin e Vlorës, atje kemi marrë dënimin 8 muaj, do më thënë. Kur kam dalë në gjyq, i kam thënë që unë e kam bërë, do më thënë, se dhe unë me shenja isha, edhe i me shenja nga që u zëmë të dy, i kam thënë gjykatës që unë e kam bërë për vetë mbrojtje, jo për ta vrarë. E qartë, po? Nuk ma kam pranuar, dhe me thënë. Ta e kanë marrë, ungrit, dhe me thënë, në gjyqtarja, e vendosi që do t'a bëni me detyrim paraqitje, 8 muaj unë, 8 muaj a i, po? Për arsye, dhe me thënë, unë e fitova për arsye në djalit vogël, se e kisha në gjithë. Po? Edhe ma lanë me detyrim paraqitje. Kjo ka qenë, domethënë, ajo dënimi që ka marrë unë për 8 muaj. Rjesht, veja dhe paraqitja. Pastaj, mas dënimi që mora, mora një urdhër mbrojtje, masi e kreva dënimi. Po? Dhe fillun, domethënë, pastaj ndenjë të ako, domethënë, nuk vinte në shtëpi, ndenjë të ke ama, vinte të ke mamaj e tia. Ndenjë të ako atje, e kërkonin kalamajt, pastaj fillon një donin, domethënë, kalamajt, se punon të aty afer të klagja kuria, unë edhe kuri të tani o aktualisht. Kemi një zile? Edhe... Sërënda, kemi një zile. Pa. Nuk e di ku shumë tjetë gana tjetër e telefonit, por unë përmënda e minë e lirimit të bashortit. Pa. Unë ndike a i live në Gjermani dhe në kamar? Se di. E përshëndesim njerë? Pa. Përshëndetje? Përshëndetje, më dëgjoni? Regjia të më ndimoj me audio? Përshëndetje. Përshëndetje. Me kë flas? Ajo zonja që është aty. Jo, mu prezantoni njëri lutem. Është një mashtruese, ka lënë dhe... Mu prezantoni njëri lutem, me kë flas? Det Baçi. Me Kunatin, me Kunatin. A, jeni Kunati i Esmeraldës? Po, Selimi, Selimi. Burri i Kunatës. Jeni burri i Kunatës? Po. Si quheni? Si quhet? Selimi i Xhipi, jam vllai. Mos gjenje shumë, mjë Xhevdet Baçi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, vetëm do uni zërin e televizorit, ju lutem, dhe më dëgjoni në përmjet telefonit. E, gatua të kotë. Atere me këflasë, se... Ule zërin, ule zërin, ule. Rabina në Gjipi. Kush është? Vjera. Kjo është Vjera? Po, kemi Vjera në këto momente. Si që e një zonjë? Përse, unë jam e Vjera asaj. Po, se ju njojë, Smeralda, nga zëri. Unë jam e Vjera asaj, ati ka ardhur aty. Si që e zonjë? Rabiane. Rabiane. Zonja Rabiane? Jam e Vjera. Po, po, më të rëgoni, po në ndishtë një live në këto momente. Dale, dëgjoj motrën. Po. Dina si që po e dëgjoj me, ajo i ka të gjitha gënjeshtra. Qëfar ka gënjeshtra? E duta. Për urdhën mbrojtje, kanë marrë të dy palët. Dhe kjo, dhe i shoqi. Po. A, shumë. E mbaruan atë, unë gritë ka vajtu, ka marrë një urdhër tjetër. Mbrojtje, pagoj 50.000 lek, e di vetë ajo, të plasi vetë. 50.000 lek, 50.000 lek, hangri dhe një ditë. Dërgoj prapë, do mete dhe 50.000 lek të tjera, dhe 50.000 lek të tjera, po nuk i dha. Edhe ajo avokatja i kishtan, nda e burin,
që të marrë 60.000 lek prapë për kalamaj. Zonja Rabiana, se nuk po ju kuptoj qartë. Djali juaj ka ushtruar dhunë ndaj nuses? Jo, nuk ka ushtruar dhunë. Asnjëherë nuk ka ushtruar dhunë. Po pse është dhunuar 8 muaj? Dëgjoma, të lutem, të lutem, më përgjigj pyetjeve. Të lutem, të dy palët. Kan marrë të dy palët. Atëherë do të thonë që ka ushtruar dhunë djali ndaj nuses. Apo në fjet. Atëherë zonja Rabiana, të lutem. Në prezencën tuaj, djali ka ushtruar ndonjëherë dhunë ndaj nuses? Jo, se nusja e rinte atë. E rinte. Si, po më thuaj që në 6 vite martes ka qënë Esmeralda që ka dhunuar djalin? Po, edhe a je ka raur dhe kjo ka raur. Janë raur të dy. A, janë raur të dy. Në më thotë dhe rrim një njëri tjetërin. Janë raur të dy. E pa, të e pse për djalin të pafajshëm. Pafajshëm. Vetë po thua janë raur të dy. Po mirë, nuk plasim e baba. Po mirë. Se djalin ma ka dhe mërra jo. Jo, të tem të shkami që janë mbledhur. Dinë se janë mbledhur të tre. Janë të mbledhur të tëra të dhe të lutem tani, ti jemi dhe me këmë në tokë. A mundet një femër të dhunoj fizikisht një mashku? Djalin ma ka dhe mërra, djalin ma kjetë me të jati. Esmeralda nuk e ka mohuar që fëmija të më flasë me babajnë. Të lutem tani. Të që topa jo, të që dua këto ti moj. Zonja Rabiana. Në Gjermani, dua ti kënë Gjermani. Të lutem, që ta kuptojmë qartë, edhe pse na morë do telefon, ju po i mohoni të gjitha. Ju po më tërgoni që Esmeralda ka gënyuar në studion e emisionit Pa i Gjurë. Pa, po, ka gënyuar, ka gënyuar. Të bjohë nga, të për të shfarë. Po thua e këtë po prezdo. Po pra thuj, po thuj ato që janë. I thuj asaj kunatës që është aty. Jo, jetë kënë se jam bledhur, shumë e di shumë mirë tani atë momentin e këtyre. Jam bledhur të këshpje kunatës dhe aji që foli një një qënë fillin farës, aji nuk është Selim në gjipi, po është Gjevdet Baqja. Është bashkëshorti kunatës. Po, i kunatës. Nuk ishte Selimi. Ta dëgjojmë. Vetëm ju lutem regjia, dua audio ta dëgjoj qartë zonjën Rabiana. Tani ku duket që gjenjen këtu, se duke hyrë me hyrjen e parë. Zonja Rabiana. Urdhra. Atëre, më the se ka gënjur. Për çfarë ka gënjur? Kjo dashi ka gënjur se urdhrin e mbrojtjes e kanë marrë të dy dhe ishin në detyrim para tij, e mbaruan. Po pra, që Esmeralda ka ushtruar dhunë, por edhe djali juaj ka ushtruar dhunë. Ka ushtruar dhunë. Tani, ju si një gjyshe, si një nën, si një femër, të lutem, të bëj një pyetje. Pse djalit e toj t'i hitë e kalamaj në drejtari? Dëgjoma, se ka qenë prezent. A mundet një femër, të lutem, zonja Rabiana, a mundet një femër të dhunoj një mashkull? Ma të gjithë nga karar, bura dhe gojë. E, a i duke nga karar, bura. Se jam të gjithë nga karar, bura. Edhe mua më karar, burit, thot ajo. Jo, jam të kohë me këta, ajo quet dhunë. Ta thash para si me dalin në telefon. Rabiana. Po, hudra. Situata bëjt akoma me rënde, dashur, ku flasim për dy një prit e tu. Djali juaj ka tentuar të jedhin nga dritarja e shtëpis. Gënjen. Po pëse gënje ke qenë prezent ti ajo, ke qenë ti ajo që i ke marrë kalamaj në dorë, pëse thua gënje, thuj të vërtetën. Ke qenë ti prezent me gjithë mama antime që ti e ke marrë kalamaj në dorë djalit. Ka qenë dritarja mbyllur. Gënjen. Po shumë mirë gënje, nuk kam pas fakte nga që s'kam pas telefon. Me i filmu, të tëra gjerë që ka dorë. Anda, se për çfarë ke vajtur ti? Një shtrat, një sekond. Për çfarë ka? E, leri ato ti. Unë erdha për një mbështetje më të mirë sepse aty te ju më di që s'ka mbështetje. Ne nuk na mashtron dot. Rabiana, të lutem. Për çfarë ka ardhur këtu? Ku do të ka ardhur aty ajo? Ja pra, të denoncoj këtë histori dhe padyshim të kërkoj ndihmë sepse djali juaj e ka lënë me kredi. Dhe a dini ju që kjo? Ku ka fëmijë ajo? Dëgjoj motrën ti. Ej, e di sa më nën sa jo. I mbyll punit brenda në çelës, toj. Po i kam mbyll sepse kam qenë punatë. Kur i rini kalamajt, të mbyllën në çelës, në çimento fini në një dyshek në çimento. Edhe të shikoj. A dini ju që ai ka qenë pas të gjitha plaçka dhe i shiti? Nuk ka pasur divan aty tek ajo dhoma ku kanë qenë kalamajt në çelës. Jo, ai kam vënë në shtëpi, ai kam gjetë. Ai bile sa ato divan janë filmuar dhe janë të filmuar, i kanë gjetur te kosh, janë bilës të hapur ato janë të prishur. Që me ata, ti gri nga lit na jo. Po ti le për njëtë ma i kënë të pelen, e në gjirokastër. Kam i kurun të pelen në gjirokastër, o. Me lafet e njerëzë jam go por unë. Po për pikërish kuj ke kalamaj qëpë që ke ikur.
Sot të madhin e ke pasur ti, dhe more dhjetë ti poshtë, kurse i vogli kam dhënë të një shoqe, sepse nuk e mbajnë asë kunata, asë një nuk e mbajnë. Masone djali në shtëpi. Ti re durr bam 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 edhe se nuk e mbaj dot veti. Të qirohet, nuk e mbaj dot djali. Unë me ty nuk qirohem dot. Ti tisha të kam thënë ta shlutem, lutem. Të kam thënë Diana. Ju besoj që e dini në çfarë. Jo, të lutem tani, të lutem. Po i ke të gjitha gënjeshtra mos të besoj ato. Jo, po çfarë ka gënjeshtër kur ti e pranove që djali ka ushtruar dhunë? Po dhe ajo e rau djali ti moj. Ajo ishte për në bukë moj, të e diti. Po pse unë do t'alia që ajtë më vriste? Unë do t'alia që ajtë më vriste? O më tra, ajo ishte për në bukë moj, do t'alia. Një sekund, ke dalan dyshen aty, i thoi dalan dyshen se sa her ka vajtur djali që i ka thirë halë, hajde shpejt se po zitë mami bakë, sa her zën ka kemi berë. Të lute. Nuk janë gënjeshtra, vetëm thjeshtë se mua më kam bytur kjo që nuk i kam me fakte, me foto, me tera, sepse s'kam pas telefon, kaq. Se po të kënë qenë të ingjizuara, do ishin... Ra kjo linjë, unë nuk e di nëse e kemi numre telefonit, e ka lënë Rabiana, e jo ka marë, ka qenë duke në ndjekur live. Zujani Gji, sa të bëtë gati, ndoshta mund të kemi sërisht Rabiana në lidhje telefonike e vjerën e Smeraldës. Shiko që farë është interesantë nga kjo bisedë. E para mënyra se si fliste ajo, sepse është një moshtë madhe, është vjerëra. Dhe më thënë, duket shumë qartë se si komunikohet në atë shpi. Dhe më thënë që të rishtë vetëm të zbrazësh, vetëm të mohosht, vetëm të kundështosh, duket që s'ka, dhe më thënë, nuk ka fill mua beti në atë shpi. Më falë që po e them këtë gjë. E dyta është shumë absurde, ajo që thuhet nga do. Në vënd që një vjerë është grua vetë, edhe ti dali në mbrojte, është nën, është gjyshe, është bashorte, tania e thot me që jam rahur, unë thot, të rrihet dhe kjo nga djalim. Në më thonë, thot, gjithë rrihet, thot. Në më thonë, kjo është kulmi, do më thonë që një femër, në tërë botën bëhen protesta, në tërë botën hartohen ligje, në tërë botën bëhen marshime mondiale, botërore, për dhunën kundër gruas, kurse kjo është vetë grua. Grua mbiti 60 dhe thot, të gjithë burat i rajnë gratë. Do më thonë, e quan shumë normale që djali vetë të rrihet e gruan. Dhe ka qënë prezente, shumë turp, ka qënë prezente kur djali vetë rrihe me gruan. Natyrisht, që Esmeralda mund të kishte zgjedhur të ikte shumë shpejt nga i situatë në atë familje. Dhe mos bëshe dhe kjo fajtore me një vendim gjyqi, se në kushtet kur ka në carim e sipër, natyrisht në vetë... Dikush në stati, ti mu marri pak telefoni, lutem, është një telefonat urgente që duhet dikush t'i përgjigje. Gjitha, të lutem, të kërkoj në djerë. Është në kushtet e vetë mbrojtjes, edhe kjo, andoshta dhe kjo e ka egzageruar, sepse nuk kemi dosjen për të parë se ku ka qenë, deri ku ka shkuar fajësia dhe Esmeraldës. Por ama, në qoftë se kishte shmangur me kohë, që ose kështë bërë zhidhen e martesës në kohë tjerë, nuk do ishte në këtë situatë. Kështë që tani në vënd kjo grua 60 sa vjeqe, ti dali në mbrojtje një nusës djalit, sepse dhe kjo është grua, është nëna e dy fëmijëve, janë nëna e dy një për vetësaj, kjo tani thot e me mirë se të tërgratë të rrjenë. 2022 gratë duhet të rrihen. Do të thonë shkulmi. Dhe me këtë mentalitet shkon dhe djali vet, po me këtë mentalitet tani ajo po edukon dhe atë djali nipin 6 vjeç që mban në shpinë vet. Se rrezik se djali juaj 6 vjeç është duke dëgjuar këtë emision dhe dëgjon gjyshen. Ndoshta dhe dëmshme. Edhe burrin e kunatës që thotë e më mirë të rrihet. Do të thonë shikoj çfarë edukimi. Dhe themi ne pse ka akoma dhe në vitin 2020 ka dhunë familje edhe quhet normale që një burr të dhunoj gruan e vet. Ta përdori dhunë fizike, psikologjike, ta fyje, ta poshtroje etj. Dhe nuk ka pse të thotë ajo që gënjen, po të thoj ku gënjen nusja. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme, ne nuk kemi kapur gjën më themelore që të gjithë të këto konflikt e kanë nxitur një kredi 12 milionëshe që kanë marrë këta të dy, dhe përfundimisht sot, Esmeralda është pa shpi, është me një shpi që e ka me qera që e ka të zhveshur, dhe ato lek tani duhet t'i paguaj Esmeralda dhe burri vetë. Kështu që kjo do të ka detyrimin tani të pak të një 6 milionë. Ka i kërë është larguar dhe akimë të gjitha Esmeraldës. A i ka menduar se ikë nga detyrimi, por në fakt, natyrisht basit të bëhet zgjidhja e martesës, do shkoj edhe në bank, me vendimin e gjyshit, dhe do pakuaj. Djera i këpër logari që fëmijët nuk ka një krevat ku të flenë. Po me qëfar nuk e sigurë? Por a e di djera që a i mori të gjitha plaçkat e shtëpiz në Italië? I din të tërë ata. Mund të themi të gjë, që Esmeralda ka patu një punë,
edhe rroga si që hynte ja merte dire nga banka. Po, si që numërologaria ja merte e kredia, e vërtet. Kështu që jo vetëm ka detyrimin tani, do më të do interesohet për rritjen e këtyre dy fëmijëve, kështu që vjerra nuk po bëni gjithë madhe. Se po mban djalin e djalit, nuk po mban, do më të një tjetër, po ndonjëherë familje ka familje fisnike që mbajnë edhe botën. Kurse ajo po ankohet që po mban djalin e madh, do ta mbaj. Po ndonjëherë dhe i kalon vetëm kur ka punuar natën. Qofse do t'i po, vetëm, se atë nuk kam nevojë, vetëm i kam kyçur sepse ka pas raste për shembull, po mos i lija kyçur, do digjeshin. Po, e qartë, po natyrisht e dënueshme që ti lësh vetë. Po. Po ti duhet me rrjedhjerrin që të rrinte aty, se ti do shkojë në punë që merr rrok. E për tani vjerra mësoj që ma ke lënë. Nuk ke lënë vetëm. Kam... Por më lejoni të kaloj sërish në reklama, pasi do të kemi në lidhje telefonike edhe bashkëshortin, ende nuk janë divorcuar, ndërkohë që nuk e di nëse do ta kem sërish të vjerrën, nëse ajo dëshiron të reagojë të na rimarrë edhe një herë në telefon. Reklama dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e fundit, vetëm 10 minuta kemi kohë në dispozicion. Vjera juaj ka marrë sërish dhe kërkon të reagojë të jetë në lidhje telefonike. Do kemi edhe bashkëshortin Lirimin. Ndërkohë, më tregove gjatë kohës reklamave një episod që të kanë denoncuar se ke braktisur fëmijët, se tha dhe Vjera këtë në telefon. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur para 2 javësh, para se me marr djalin, domethënë, ka qenë seanca gjyqësore, që kam pasur ditë gjyqin. Para saj, domethënë, një javë më përpara e kam çuar në të dy çunat, i çova poshtë edhe e kam lënë te dera, tek Vjera. Te Vjera, po. Edhe e kam lënë te dera se nuk fuca dot brenda, domethënë, nuk se me Vjera nuk para flas, domethënë, edhe ja lash aty dhe i ka, edhe e marr telefonin tim që po e vajtën nga lëmajt, domethënë, u futën brenda shtëpi, po. Edhe më merr kunata në telefon, ku je, i thash unë, kam ikur, i thash unë, nuk jam këtu. Isha në autobus, po vija, domethënë, nuk isha te lagja aty. E qartë, po. Edhe në mëngjes ja çova kalamaj, se s'kishin çfarë tani. I thash nuk kanë, më ngren. Pra u detyrove ti çoja atje se nuk kishe ushim të blije. Në mëngjes ja çova në darkë, pasaj më merr komisariati policor në telefon, i akuzuar për gabitje kalamaj, domethënë, për braktisjen e kalamajve. Se i ke braktisur, duhet paraqitë ashtu se s'bën, më thanë mua nga komisariati, shefi policisë. Po. Edhe po. I ka pasaj u paraqita atje, ata kishin ikur, nuk i gjeta atje kur vajta asnjë. Bëra atë deklaratën time, domethënë që si kam braktisur, thjesht i kam lënë për të ngrënë bukë, se s'kam pasur me ngrënë. Edhe kam iku, po them, kur dola për jashtë, ti sot nuk siguron dot ushimin e fëmijëve. Po. Se gjë e di Vjera, e di sigurisht përderisa ti çon atje që fëmijët të marrin vaktin, ta ngjezin drekën dhe darkën. E di shumë mirë. Edhe kam dal pasaj kur kam dal për jashtë, domethënë tek komisariati policor jashtë, kam gjetur kunatën dhe vllajin, po? Domethënë kunatin. Të dy motre vla, edhe shprehet e kunatit që qa nevoje ka kjo, s'ka nevoje, se unë i kam sjellë para një javë, tha i solla një thes me roba. Ata nuk duan roba, i thashun, ata duan për të ngrenë. Po, Zilja, e kuptoj, do kemi Lirimin, më shpresë që Lirimi do na e hapi në këto momente telefonin, vetëm audio pak në studio, e mbylli, si duke do jetë njoftuar nga familjarët, që e provojmë dhe njëherë, ju lutem, ti jemi korekt që ta kemi edhe babajnë e dy fëmijëve, mënyrën se si nëna e vetë po përshkruan që nësot është një situatë rrugë, le ta themi, ajo ka marrë një shtëpi me qira që nuk e paguam dot qiranë e shtëpisë dhe nuk ka para të blej ushqim për fëmijët dhe është detyruar në këtë kushte t'i lërë fëmijët tek Vjera dhe pse nuk shkon vetëm që fëmijët të kenë ushqimin e siguruar. Ajo punon, merr një rrogë e cila hidhet numër llogarie dhe automatikisht ja merr banka sepse kur ka jetuar me bashortin ata kanë marrë një kredi. Dhe kjo nën është pa asnjë të ardhur dhe kjo është e tmerrshme sepse ne kemi dhe planet që gjithë i ka xhiruar, i kemi parë të gjitha, gëstarja ka bërë vetë verifikime në qytetin e Fierit, mënyrën se si jetojnë në kushtet të e të vështira, ndërkohë që mua më erdhi një mesazh në këtë momente në celular, e dashur Esmeralda, një qytetar i cili më shkruan, më dërgon pikërisht foton e emisionit që po na ndje kë live, i cili dëshiron të dhuroj 100 euro. Një person nga qyteti i Lushnjës që do t'i japi 100 euro. Ndoshta nuk është një shumë e madhe, por çfarë do lloj ndihme që ti të mund të ofrohet nga emisioni Bajgjurëm është e falenderoj dhe unë zotrin. Më ka shkruar dhe me patjetër që do lidhemi që ti marrësh këto 100 euro. Nuk e hap. Ndërkohë që lidhemi edhe me Vjerrën. Ta kemi edhe zonjën Rabiana apo kunatin, kush mund të përgjigjet në telefon. Ai ta hapi telefonin. Mbas edhe hap. E tentuam dy herë, nuk kemi minuta shumë në dispozicion, do doja ta kisha zërin e ti. E di shumë mirë që nuk e hap se është fajtor.
Prandaj sa hap. Po gjithsesi është e rëndësishme që të gjetet një gjuhë përbashkët. Ju po shkoni drejt divorcit. Po. Normalisht ti do drejtohesh gjykatës për të kërkuar divorcin. Na të gjen asnjëherë gjuhën. Është shumë e vështirë. As me atë, as me njerëz të këtyre. Është shumë e vështirë. Por ajo që është më rëndësishme është që Vjera, të paktën majsa kuptova unë, e cila kishte një urrëtitje ndaj nusës së djalit, duke akuzuar se ajo zonja Nexhe kishte dhunuar djalin, pra Esmeralda kishte dhunuar djalin, kërkonte që të ishte brapa e prapë. Vetëm me ka ndodhur kjo një herë, domethënë që ka marrë të domethënë, po gjithmonë unë kam qenë ajo e dhunuar. Po, ka një vendim gjyqi që ka bërë me fajt të dy palët. Ka qenë një konflikt që ka çuar një dhunë që ka përzyer, domethënë, si thua, kufit e si thua të një zënë këtë të thjeshtë, për atë kanë marrë një dënim të dyja palët. Pra në konflikt kanë qenë të dyja palët. Kështu që Vjera nuk ka pse akuzon nusën kur e di që Shumir është djali vet që ka ushtruar dhunë dhe ka lënë këtë situatë të shkojë deri këtu. Problemi është tani që divorcin e ka filluar divorcin e Smeralda. Natyrisht që do ketë një vendim gjyqi për detyrime që do ketë babai ndaj të dy fëmijëve, por në të njëjtën kohë kur Vjerri dhe Vjera e shikojnë, domethënë, Esmeraldën që është në kushtet vështira, sepse rroga e kalon direkt në kredin që ka marrë, domethënë nuk ka mundësi për të jetuar. Si thua që me Esmeralda tani, derisa të zgjidhen problemet e divorcit, derisa të përcaktohet, domethënë, me vendim gjyqi që janë të ndarë dhe ta dorëzojnë në bankë, në mënyrë që dhe me bankën të hyjnë në një marrëveshje të re, në mënyrë që kjo të shlyejë detyrimin që vjen për pjesën e saj, duke hequr atë pjesë që është për bashortin e saj, Esmeralda është një situatë mjaft të vështirë. Kjo mund të zgjasë 5 muaj, 6 muaj, kemi, por në kohë zonja Rabiana, po bie Zilja në këto momente, më vjen mirë që ja ka lënë një numër telefoni në redaksi. Alo, përshëndetje. Zonja Rabiana, edhe njëherë përshëndetje. Përshëndetje. A, nuk që nga Rabiana, me këtë flasë. Jo, këtu është Rabia, këtu. Na, folim. Po. Ja, na, tamo e. Edhe më rëgjetë, më bëjmë audio. Foli, e mashtrutët. Zonja Rabiana, besoj që po në ndjek me vëmëndje, po e ndjek emisionin me vëmëndje. Nuk të gjojë, po si është hapur kjo këtu. Nuk është duke që kanë tension në familje, po e ndjekin emisionin live dhe... Po tension kanë 6 vjetë që e kanë. Në familje dhe nuk kanë ndërhyrë për t'i sheshuar gjërat. E qartë. Domethënë kjo është që të presësh që të vënë në punë. Zonja Rabiana, më dëgjon në këto momente? Të dëgjoj, të dëgjoj. Besoj që po e ndjek me vëmendje emisionin. Po, po, e dëgjoj. Unë tentova të merja dhe djalin tuaj. E provova dy herë, por ai nuk na u përgjigj në telefon. Dëgjoj motrën. Dëgjoj motrën. Po. Dëgjoj motrën këtu ti. Pikërisht dita e djeshme, gënjeshtra më e madhe që na bëri ajo dije. Se mua më tha djali, o nëna, erdhën dy burra dhe një grua. Stafi emisionit pa gjurëm. Erdhën tha dhe mami po kishte për babin. Po mirë, të lutem, ka qenë stafi emisionit pa gjurëm, momenti që ka vajtur për të xhiruar. Deri këtu jemi dakord. Zonja Rabiana, se nuk kam shumë minuta në dispozicion. Leta, quajmë se gjithçka që ka thënë kjo 27 vjeçare ka qenë një gënjeshtër. Dhe leta besojmë këtë gjë. A mendoni ju për në dy niprit? E, dhe gjo mua, dhe gjo ti, po unë të mbaj kalamajt, dhe gjo motrën di, po unë të mbaj kalamajt e asaj, dhe ti të që në mëngjes ajo, dhe të brevi gjithi të, në kalëm, a kalëm punën ajo motra. Nuk punon ajo, me kalëm punën. Po mirë, ku do i linte natën fëmijët ajo që do punon të natën? Po mirë, ku do i linte, jo tuaj, ku do i linte? Mendimon tonë, po ti gjetur një punë, një muaj ka që kalëm së mësë. Mësë të mërë një në hakmarin, zunja Rabiana, nuk është momenti të hakmereni dhe të... Nuk të, me atë e rëgjën këtë tonë, se nuk të ashtë do të... E kalon, ka një muaj që kalon punë, po, se nuk të natën me pastrimin. Dhe nuk ishte ku i lënte e fëmijët natën, se dhe Vjera për këtë e akuzon se thotë i ka mbyllur me çelës brenda. Deri sa të gjej një punë tjetër ditën, po. Që në mënyrë që ti çoj fëmijët në kopshë, në shkollë, se ai 6 vjeç po. Do shkojë në shkollë. Ti mund të jesh për kraje, për ta ndihmuar për dy fëmijë. Për ta ndihmuar që të gjejë një punë, edhe të mundet paguaj dhe kredin, dhe të ushqej fëmijët. Tani kujt janë ato fëmijë? Janë të djalit të saj? Se ka këtë urrëtitje, nuse nuk e do për nuse djali, por fëmijët janë të djali vetë. Zonja Rabiana, besoj jeni dakord me këtë që tha zonja Nexhi. Të vë përgjigje. Të ra gënjeshëm të vë përgjigje.
normale, ke lëndë. Arabiana, ai të tërë bën mashtrues. Nuk janë të gjitha që po. Po e zëm se janë gënjeshtra, mund ta ndihmoni për hir të dy fëmijëve. Para dy ditëve kam vajt në fjet dhe i kam gjetur fëmijët. Të kyçur. Të kyçur vetëm pa bukë dhe ajo zonjë mbret ditën me fëmijët i lë. Dhe ka shumë dëshmitar që ne po ndjekim një klasë pas kujtave, shpresoj që mund ta kemi sërish në një emision të dy. E qartë, të falenderoj zonja Arabiana, të falenderoj dhe pse kërkoja një tjetër përgjigje nga ju për të gjetur një zgjidhje. Ndërkohë do mbyll me mesazhin tuaj. Zonja Nexhi, mund të bëjmë një emision të dytë. Një mesazh. E lëm vjerën, një mesazh për ndihmë, se ke vërtet nevojë për ndihmë dhe të besoj jam vetë nën. Unë bëj thirrje kush vadon zemër për mua, për kalamajt e mi, domethënë. Kërkoj ndihmë. Uroj që uroj, të ketë reagime edhe nga biznesi. Sepse jam shumë keq. Në qytetin e Fierit me shpresë që ti të gjesh një vend pune. Zojani Xhit, unë do të rekomandoja që të gjente një punë, domethënë ta ndihmonte biznesi privat, të gjej një punë para ditë në mënyrë, si thua, që të jetë sa më pranë kujdeset për fëmijët e vet. Uroj që ndihmë shumë e madhe. Uroj që të marrim të paktën një përgjigje nga bizneset private në qytetin e Fierit, pasi kanë nisur kontakte stafin me ato biznese që operojnë me emisioni pa gjurmë. Kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë për t'u ritakuar nesër. Miru pafshim.